Nëse do donim të gjenim sinonimin e fjalës energji në të gjithë kuptimin e saj, atëherë më i miri do të ishte Cosetta Kurti. Cosin mund ta konsiderojmë fare mirë si vajza që ka thyer tabut e kornizave klasike në televizion, si vajza që nuk kompleksohet për asnjë lloj arsye, por që e shijon jetën në çdo moment, duke dhënë maksimumin dhe marrë më të mirat prej saj. Cosetta ka arritur të mbledhë në blogun e jetës shumë profesione një herësh, ka arritur t'ia dalë suksesshëm si gazetare, moderatore dhe autore programesh në radio dhe televizion. E ndërku ajo çfarë është interesante për publikun dhe për të gjithë ata që janë kurioz të dinë më shumë për të, është fakti se ne kemi arritur të depërtojmë në sirtaret e të kaluarës së Cosit, ku kemi gjetur asete të çmuara të saj, si foto nga fëmijëria apo një blog kujtimesh që ajo e ruan prej vitesh. E ndërkohë që në dhomën e saj, përpos fotove dhe blogut, gjim të gjitha veglat muzikore që i mban në çdo formë, apo erashkat që ajo i dashuron aq shumë. Okej. Okay. Ja nuk e priste të reagim. Cosetta, ti të ikën fjalët, nuk e priste të reagim fare. Unë jam shumë posesive ndaj gjërave të mia personale dhe ato janë shumë personale dhe... Okej, ty mund të të kuptojën se ku mund t'i kesh gërmuar këto, po kush ka pasur guximin të të shkuar deri atje? Hajde t'ja falësh kush ka shkuar deri atje, nuk po zbulojmë për mos prishu më shumë punë. Ishte një insert i bukur, more emocione pozitive, apo... Shumë faleminderit, mendova se vetëm unë mund t'i bëj këto. Do me thonë, vetëm unë kam të drejtë të bëj njerëz qaraman, këtë kuptim. Të vodëm dhe neve, të vodëm dhe ne calot. Ja, kam thënë vetes të drejtën që unë po mund të bëj për të qarë, kurse mua s'më punë askush për të qarë, okej. Më tregojnë qik... Qa do bëja unë tani? Më tregoj, jo le, qa do bëjti, më tregojnë qik... Janë të gjitha kujtimet e tua, po jo, ti je fanatike në pjesën e ruajtjes të... Më shumë përshtypim ka bërë ai bloku. Ai bloku se sot ka agjenda shumë të bukura, të personalizuara, po dikur ishte pamundur që ti të gjeje një gjë kaq të bukur. Ai blok i ka fletët kështu si me shkëlqim, me ngjyrë floriri dhe ka një kapak prej kadifeje, ma ka sjell 20 vjet më parë, babai, 20 vjet më parë, në 96-ën. Dhe atje fillova të mbaja shënime se nuk ka patur lyrics, nuk ka patur mundësira që ti me një klik të shkosh aty kudo. Dhe me një magnetofon select që ishte një kaset dhe një box, unë bëja play stop duke zbardhur tekstet e këngëve. Një që nuk e keni hapur më shumë, sepse aty ka disa shënime të miqve të mi, dhe përveç të tjerash, në disa faqe të tjera, ka një mani timen që kur kam pasur celularin e parë që nga viti 99 deri më sot. Mban shënim mesazhe. Mban shënim mesazhe. Mesazhe që më dërgojnë të tjerët, pra jo mesazhe takojmë në orën 7 e barrit, po mesazhe që kanë një lloj vlere emocionale, kështu që dhe aty janë dhe me data, edhe me ditë, edhe me persona, për shembull Ariola, 5 shtator 2013 ora 4 pa çaj edhe ora. Se zakonisht këto mesazhet emocionale pas mesnatës vijnë. Kështu që të pak të kushdo që e ka bërë është tërguar i kujdeshëm që të mos shkojë deri atje. Jo, pa tjetër, e nuk donim të zbulonim të gjitha. Këtë e kishim vetëm si informacion. Pastaj pjesa e instrumentave muzikore, okej, besoj kaq dihet që unë jam shumë e dhënë pas muzikës, edhe në pamundësi për të mësuar, në pamundësi, nuk tentova kur për të mësuar një instrument muzikor, kam shumë qejf që ato ti shoh si objekte që të shlodhin mjedisin ku unë kaloj, nuk kaloj shumë kohë në shtëpi që t'jem e sinqer, por atë pjesën që e kaloj, duat t'jem në, po themi, në habitatin tim. Në ambientin, po. Në ambientin tënd. Po kjo dashuria për erashkat? Është më shumë se sa dashuri për erashkat. Këtë nuk e dinim. Është, ka njësë kur i kam, koleksionin e tyre e kam njësur në Burano, në ato ishët e famshëm të Venecias, Murano për Qelqet, dhe Burano është shumë, ka si traditë vetëm punët me grep, centro, perde, gjitha këto. Dhe kur kam bler të parën, ka shën një zesë që kam bler për herë të parë, pastaj, kushdo që shkon të i thoja të lutem sill një bëjqeli, të barë, që të bëja një koleksion të tyre, dhe pastaj më kujtohet nga fëmiria, nuset, që kishin një erash nga ato 360 gradët, jo këto 110-et që pat ju, të cilat këmbeheshin nga një nuset e tjetra. Dhe ka qenë një nga elementet që më bënte më tepër përshtypjet e nusja. Nuk më bënte përshtypje as fustani, as fakti që kur nuk ishte llak i ngrinin flokët me birr. Por erashkat i kisha shumë qejf dhe kam shumë. Është një çik traditë e humbur tani te nuset e sot, nuk është që vazhdon të. E po tash ja bëjmë freskën me palma vetë nuseve.